Pai, nuk e besoj që tjetë refuzuar një propozimi tilë si ky që ka bërë zoti Basha nga ana e kryeministrit Rama, nuk e besoj tjetë një lajmë I vërtet, dhe tjetë fake news. Kështu që përshëndes të akt të përgjeshëm dhe historik të kryetarit të Partisë Demokratike dhe të Opozitës së Bashkuar për të dhënë dakordsinë e tij për hapjen 100% listave të kandidatëve për deputet.